Roza, mendimin e vet. Ta tha si që tha këtu, ta vetëm e pa në video. Ta shoh në video, çfarë tha? Do ta shohësh në video apo do ta thënë? Mendimin e si Francesca. Roza, mendimin e vet për dasmën, ta tha apo do më e pa në video? Më tha që bebi kishë duhet të ishte zgjatur dhe pak. Ja. Si si çfarë tha? Bebi kishë duhet të ishte zgjatur dhe pak. Do të ishte çfarë? Tani. Tha un, tha atë bebi. Zuri be shpirtin e babit që shijoj shumë. Pse, a ti pse shijoj, se atë bebi kishta unë në mendin dime e zmadhova, pa. Dasmën e zmadhova, pra në mendin dime ka pa i dasmën tjetër, jo këtë. Dhe ishte knash me i dasmën tjetër, i thash i knash me i dasmën tjetër, jo me këtë. Po, tha. U ta një gjësh, se Roza sa të bëjk... A, si të kemë me mikrofonë. Sa të bëjk gam gam lërë dhe poshtë, gam gam lërë dhe poshtë. Jo, jo, mirë bënë që të zonë, së shtë. Vetëm mos në këtu, tani. Unë, nuk e du, marë, po thjesht, për jafem. Duke një orë me i tani, shkora po nuk shkon ti. Djalë që e nuk ka. Êshtë për ti, për mu jo. Për mu është, për me mu është si e keqë. Dhe i mua më të papar. Ti qofshe lumë të gjithë jetë. Dhe, më e një që nuk e shfaqit të të gjithë atë lumë të që i ka, sa i ka me bollëk. Dhe më i për nervat kaqë, që nuk e dha atje. Por, që të komentojt kjo gjë, nga disa prej banorve, është palidhje komplet. Po do komentohet e njësë mështë këtë. Po është palidhje, si më ju të gjithë. E gjeni shumë mirë. Që shumë të jetë prezente, ne ishim po, vetëm prezente. Po gjithë prezente e dim shumë mirë se si është e ideal dhe se si është raport me mua bëtë gjitha ideal. Dhe të komentohet një gjë, si rasti Francesco që na doli pa pritur ekspertë dasmash dhe pudhjesh, pa na njohur dhe pa na dhëndorë. Jam kush jam dhe kam marrë po ekspertë dasmash dhe pudhjesh. Se ekspertë dasmash kam njohur, po pudhjesh. Po ekspertë pudhjesh dhe dasmash mua më duket më shumë. Komplet. Po, do këtë raste të tjera se mu vërtet ma vuri unë asë ngjish, po do këtë raste të tjera që t'jam një. Se e këndë ruar dishte? Se e shumë e madhe dhe të asë vëgre. O shumë e madhe. Se që ndonë dhe që ndonë? Po, Francesca, ka dhënë opinionin që i zgjodha të dy të martoheshin, sepse janë të dy falco, dhe dasma është falco, dhe panë të gjithë se si ishin falco, ndërko që meritoni a dhe shpjegimin që nga Kosova. Nuk tha atë se Francesca ma tha mua, dhe unë ta thua ta shumë. Francesca tha, atje, Francesca tha, tekstualisht, më dëgjoni, sepse doli nga goja ime. Francesca tha, unë kam dyshimet e mija. Kam dyshimet e mia. Dhe dua të shoh. Mirtoni e shpjegoj. Çfarë do të ndryshojë atë dasmë? Kemi edhe kur. Besoj isha saktë me këtë që tha. Kaq. Jo po foto të tjera, kjo është gjë. Jo, unë thash, dua të shoh se ku do shkoj kjo dasmë. Sepse kam dyshimet e mia dhe kemi dhe shumë njerëz kanë dyshimet e tyre. Ose do i ndryshoj totalisht. Ku është gabimi? Do i ndryshoj neve totalisht dashme se ti kishe dyshimet e tua, Francesca. Ti ndoshta mund të më kesh ndryshuar mendjen më 100%. Po vetëm nuk më intereson të ndryshoj të mendja. Të intereson ty. Unë nuk jam duke të ndryshuar asë më gjenë tënde, asë të Rites, asë të Vesës, asë të Julit, asë të Lediodës. Ka marrë për një gjë që po e zbulej vetë gjithë ditë, dhe kjo gjëja mua po më befasonë gjithë ditë se sa e bugur është, thash. Të që ti... Unë, të fatë, një gjë, kam shumë të gjë, për meritoni nuk thash gjë, të mos e shti se deri tani meritoni më është duke shumë nice. Nice. Si djallë, shumë i sjellshëm, shumë mirë. Të kam vëndëre. Shumë të kam vëndëre. Por po të të vërë edhe pak. Nga mënyra se si e ti. Që e që këtë në vërë? Jo, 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 pak e nxituar nga mënyra se si i qasësh marrëdhënies si në këtë rast është e jona dhe e imja, mundet edhe të jesh më bindse në atë çka mendon se ke në mend dhe thua. Ka shumë çka kjo për zonë. Nuk e di për si është, si është. Zemër, no, no, ke drejt për to, por shumë syr që kam parë në mënyra të ndryshme. Aman o tani Sergj, ma vini të ha tani. Ajo bëri të mundur të dashur tuaj në fund të fundit. Dgjoj. Ajo bëri lut për dasmën. Ajo bëri të mundur të dashur shumë herë. Se nuk e falenderoj që bëri lut për dasmën tuaj. Ajo ka shumë. Ajo thot arsye se do. Ajo bëri të mundur dasmën. Me arsye se. Po ajo është pak më Ja, fashëm, gjithashtu. Bukur.